Të ishin zhvillimet kryesore deri në këto momente, ne do të kemi si të fokusohemi më konkretisht dhe më gjerësisht dhe së pari do ndalemi tek disa detaje, por edhe jo se çfarë ka ndodhur pra 5 ditë pas vrasjes 14-vjeçarit Martin Sani, është gjetur thika, pra, që dyshohet se autori i dyshuar ka kryer krimin dhe ka pasur një tjetër komunikim nga ana e prindërve në lidhje pra me kërkesat që ata kërkojnë plotësohen kryesisht nga Ministria e Arsimit dhe protestën që të majstrisht tonën. Por së pari zhvendosim me kolegun Sokol Dema, i cili është zhvendosur në fakt në këto momente në ambientin që ndodhet pranë gjykatës apelit këtu në kryeqytet ose pranë ATSH-s, atje ku zgjetur pas disa ditësh çanta e shkollës e autorit dyshuar të kësaj ngjarje së bashku edhe me thikën. Sokol, mirëdita, të përshëndes. Unë po shikoja me vëmendje pra atë, le të themi godinë apo atë ndërtesë një kaçe, më shumë duket e braktisur që është pas shpinës tuaj, që kishte shnime, shkrim edhe nga më të ndryshmet. Si është gjetur çanta atje dhe pse është gjetur pas vetëm 5 ditësh? Po, Andi, përshëndetje. Në fakt, vetëm 5 ditë pra pas ngjarjes së rëndë, e cila u regjistrua në afërsitë të shkollës Fanoli, policia ka dashmë në dorë armë me të cilën u krye krimi i rëndë, pra ku humbi jetën Martin Sani, 14 vjeç. Pra pa krave të mi është kjo godinë në dukje e vjetër, që në fakt hyrjen e ka në anën tjetër pra të kësaj zone dhe sigurisht është gjetur pra çanta në çatinë e saj nga ana e disa prej banorëve të cilët kanë konstatuar objektin të çuditshëm dhe menjëherë pasi kanë parë pra që brenda saj është një thik të bombarduar ndoshta nga lajmet e ditëve të fundit pra nga ngjarja e rënd dhe mbi dyshimet se mund të jetë e njëjta pra që është përdorur në ngjarje kanë njoftuar policinë e shtetit e cila ka mbërritur dhe ka sekuestruar objektet që kanë qenë në brendësi të saj. Sigurisht që bëhet fjalë pra për çantën e 14 vjeçarit autor të dyshuar të ngjarjes së rënd, i cili vijon të jetë sot e 5 ditë me radhë në ambientet e një spitali privat në kryeqytet, teksa dotën e ekzaminohet në mënyrë të plotë në thika dhe materialet e tjera që janë gjetur brenda çantës që mund të konsiderohen me interes pra për hetimin e lidhje me dokumentimin e plot pra të ngjarjes së rënd të ndodhur ditën e hënë, pra vetëm pasi nxënësit kishin mbyllur mësimin në shkollën Fanoli. Brenda çantës janë gjetur libra shkollore të 14 vjeçarit, teksa akoma mbetet mister gjetja aparatit celular që ka patur pra 14 vjeçari dhe praktikisht ka filmuar apo ka fotografuar veten për të hedhur më pas në rrjetin social Snapchat në ato foto të bërë virale, pra që prej ditës së ngjarjes ku më pas e ka hedhur pra si një shenjë triumfi për ngjarjen e rënd. Dyshimet janë se ai ka ardhur pra me shumë mundësi edhe i shoqëruar nga njerëz të tjerë apo shok të tjerë që nga rrugica Qorre ku ndodhi ngjarja e rënd, distanca me këmbë pra nga shkolla Fanoli, pra në afërsitë të pazarit të ri, deri në vendin ku ndodhem dhe ku praktikisht është hedhur prapa krave të mi edhe çanta për të fshehur nga ana e tij ose e bashkëpunëtorëve të tij, nuk është më shumë se 9 minuta pra me këmbë, por që në një vrap më të shpejt mund të bëhet me 5 apo 6 minuta dhe praktikisht nga këtu dyshimet janë që ai mund të jetë larguar në afërsi të Unazës apo të gjykatës së apelit për të hypur në ndonjë makinë apo taksi të personave të tjerë për të shkuar në drejtim të një tjetër spitali pra privat në afërsi të spitalit të traumës, por që nga aty më pas është vendosur të dërgohet nga familjarët në tjetër spital privat këtu në kryeqytet. Sigurisht që deri më tani e përmendëm më sipër nuk është gjetur aparati i tij celular, pritet me shumë interes në fakt për gjetur komunikimet e tij nëse ka patur pra konflikte dhe mesazhe apo debate me Martin Sanin që mund të kenë qenë përmes celularit dhe rrjeteve sociale dhe patjetër dyshimet janë që edhe mund të jetë fshehur nga persona të tjerë të tij bashkëpunëtor, qoftë familjar, kushrin, miq e të tjerë, për të cilët policia po punon pra për t'i verifikuar. Patjetër që në fokus të hetimeve janë edhe mënyra se si është hedhur pra çanta në këtë godinë pra të vjetër një katëshe. Nëse është hedhur nga veta i, nëse ka patur bashkëpunëtorë të tjerë të tij, të cilët mund ta kenë orientuar pra për sjelljen në këtë zonë. Ju në fillim të kësaj lidhje Andi e përmendët shumë mirë që kjo godinë ka të shkruar disa Sokol, po pra, shikoj për ta bërë të bashkëbisedim ndjes Ertugrul, Fanoli, fakti që kanë ardhur aty më njëherë, fakti që është edhe pranë shkollës Fanoli, pazari i ri deri aty nuk është shumë larg.
Nuk i mos, ndoshta, le themi, kjo ambient, kjo hapësirë, kjo zonë e braktisur shërbente libër veprimtarie të palishme të nxënësve të kësaj shkolle, në shkolle tjetër, dhe aty s'pa, nuk pash njëri për momente pas shpinës tënde, po banorët e pallatit aty se që nga dhe një si si lloj parku pra me disa stola, e kanë shqetësim të ambient braktisur? Jam pikërisht në një ambient që është park lojash për fëmijët, pikërisht vetëm pak metra më tutje është edhe muri ku ka të shkruar pa fund, qoftë edhe emri i fanolit, çfarë do të thotë që ka shumë nxënës pra që frekuentojnë shkollën pra fanoli dhe që vinë dhe përdorin ndoshta për qëndruar. Duket si një ambient deri diku edhe i strukur pra zona në afërsi, por që sigurisht ka më shumë se 40 apo 45 minuta që ndodhem në këtë park, dhe nuk di ta them ndoshta për shkak të ditës së shtunë, por akoma nuk kam parë as edhe një njerëz banor të zonës të jetë afruar, sepse është një park lodrash për fëmijë dhe në afërsi pra është edhe kjo godinë ku janë gjithë të shkruara gjithato shkrime me grafit, po që sigurisht duket pra që kemi të bëjmë një frekuentim të shtuar pra të nxënësve të shkollës Fanoli apo edhe nxënësve dhe të tjerëve. Nuk di ta them me saktësi nëse është një qoshk që është përdorur qoftë edhe për të kryer sendet gjërat të jashtëligjshme nga ana e fëmijëve, qoftë për të pirë duhan apo jo, sepse e them këtë duke padur parasysh ngjarjen pra të ndodhur ditën e hënë në vendin ku ka ndodhur vësherrri dhe më pas që pasoi me një të vrarë dhe një të plagosur, të paktën sipas banorëve të zonës atje frekuentoheshi shumë shpesh pije duhan nga ana e nxënësve dhe ishte si një ambient i mbyllur, gjë që është deri diku i ngjashëm pra edhe me këtë ambient ku është vendosur të hidhet edhe çanta nga ana e 14 vjeçarit apo të bashkëpunëtorëve të tij. Sigurisht këto do ta vërtetoj grupi hetimor pranë policisë Tiranës, tashmë gjë ka marrë në dorë ngjarjen, qoftë edhe për të kthyer kamerat e sigurisë për të vërtetuar pra nëse ai ka patur bashkëpunëtor të tjerë. Dhe, Sokol, tani, ditën e djeshme në ambientet e spitalit ku qëndron 14 vjeçari për të dhënë masa e sigurisë, nuk di çfarë detaje ka dhënë për ndihmuar grupin hetimor dhe nga në tjetër, si është proceduar me hetimet? Nuk di familja e viktimës është pyetur apo jo, apo edhe me idenet e të bashkëpunimit shkollës, pra që janë njoftuar apo jo, çfarë në dhënë shkollë, një mbledhje prindri që është zhvilluar gjatë këtyre ditëve, familja e autorit dyshuar, pra a janë marrë gjitha dëshmit për të kompletuar gjithë rrethanat e kësaj ngjarje? Në fakt, kjo është një hetim kompleks, me të drejtën, Andi, duke patur parasysh përfshirjen e disa pra komponenteve që janë në moshë minore, por që praktikisht ligji penali kam, duke patur parasysh që janë mbi 14 vjeç. E megjithatë, grupi hetimor pranë policisë Tiranës po tregohet përveç se shumë i kujdesshëm pra me hetimet edhe i rezervuar në dhënien e detajeve të plota, duke patur parasysh pra përfshirjen e fëmijëve në këtë ngjarje. Nga ana tjetër, ditën e djeshme ai është mësuar me masën e sigurisë arrest në burg, pranë ambient të spitalit privat, gjithë gjykata dhe prokuroria ka zbërkuar atje për t'ia komunikuar masën. Ky është ndoshta një reflektim personal, por është relativisht shumë e habitshme që ka 5 ditë pra që autori dyshuar i ngjarjes qëndron në ambientet e një spitali për shkak të një prerje të dorës që i është shkaktuar në mënyrë të gabuar. E them këtë duke patur parasysh se në spitalet tona në tërësi, qoftë edhe kur e ke të kputur krahun, nuk qëndron më shumë se një ditë pra në ambientet e spitalit, duke patur parasysh se nuk të rrezikohet jeta, por që kjo mbetet paktën më tepër si reflektim personal se sa një analizë më tej në lidhur me ngjarjen. Ndërkohë sigurisht që hetuesit kanë pyetur në mënyrë të plotë shumë persona në lidhje me ngjarjen, përfshirë këtu edhe stafin pedagogjik. Ka një audio të regjistruar që është publikuar pra një natë më parë, e cila të regon se mund të këtë patur djeni të plot pra nga ana e gjithë stafit pedagogik që ofte edhe drejtoresha shkollës në fjallë që autorin gjarjes ka patur pra thikë në ambjentet e brëndshme të shkollës dhe nuk kanë reaguar. Sigurisht që janë materialet e cilat besoj që do t'i bashkëngjiten pra dosje setimore dhe grupi i policisë Tiranës do t'i kërkoj si materiale bruto për të parë se çfarë realisht është thënë dhe si është thënë dhe nëse kjo ngjarje pra mund të ishte parandaluar.
në vijim, pritet të ketë zhvillime të reja, pasi në 2-3 ditët e fundit policia është rikthyer pra në vendngjarje për të gjetur pamjet e tjera të kamerave të sigurisë, për të krijuar një dinamik të plot të personazheve që kanë qenë pra në afërsi dhe për të patur një qasje më të pastër të gjithçka çfarë ka ndodhur. E theksoj edhe një herë tjetër që vendi ku ngjarja ka ndodhur nuk është se ka një survejim të mirë të kamerave të sigurisë për ta patur dinamikën në mënyrë të plot. Dhe për këtë arsye hetuesit pra kanë zgjeruar rrethin e pamjeve të kamerave për të parë se çfarë drejtimi kanë marrë të rinjt, personat e tjerë që kanë qenë të bashkëngjitur dhe sigurisht për të zgjidhur pra çështjen një herë mirë që patjetër ka qenë një prej ngjarjeve më të rënda pra të javëve të fundit, duke shokuar opinionin publik, por edhe duke kërkuar pra edhe protesta apo marshime të cilat i pam disa ditë më parë nga shkolla Fanoli në drejtim të Ministrisë së Arsimit, gjë që kjo e fundit nuk është se ka patur pra një reagim të fortë në lidhje me ngjarjen. Sokol, ne në këto momente do të ndjekim eksaktësisht një tjetër komunikim nga në komunitetit të prindrëve të shkollës Fanoli apo dhe të shoqërisë civile, që edhe njërë kanë përsëritur rreth orës 10 kërkesat e tyre, kërkojnë plotësimin e tyre, në të kundërt kanë paralajmëruar deri në bojkotim të mësimit. E ndjekim së bashku këtë, Sokol, këtë komunikim të prindrëve dhe shoqërisë civile dhe rikthehemi për t'ju pyetur për një tjetër çështje.